Pas vdekjes së 86 vjeçare Sofie Qendra, e cila jetonte në Rylishten e Durrësit, nipi i saj Lazari, 67 vjeç, kërkon shtëpi. Bashkë me tezën e tij, disa javë përfundua në rrugë. Ata dolën nga banesa ku jetonin pas miratimit të aktit normativ për banesat e ishpronarëve. Me 21 gusht kemi dalë nga shtëpia, fletëm 2 net na pagoi të njëri tek hotel Luli. Edhe erat e tjera në spital dhe të stolat edhe në disa klube në për të karike për jashta. Kryetari i bashkisë Ngjush Dako ka justifikuar rolin e tij në këtë ngjarje. Familjes së Cëndierës ne i kemi ofruar një zgjidhje, ka qenë dhe një biznesmene private e cila ka dashur të japi një strehim për momentin, por është refuzuar nga kjo familje për arsyet që ata i dinë, por njëkohësisht nga ana jonë kemi dhënë dhe mundësi të të shkojnë tek qendra e të moshuarve që ne kemi në administrim për të ushtruar përkohësisht. Edhe në këtë rast ata i kanë refuzuar. Lazari nipi i gruas së moshuar, e cila ndroi jetë në spital për shkak të problemeve shëndetësore, u transferua në azilin e Plegjëve në Durrës.